Porque me fresh. Nuk është fajim. Un vi me energji në Top Albania Radio. Kjo e paska. Me autorin, moderatorin e këti programi, Jonida Liçkolli, me Elona Duron, një veline vërtet e këti programi. Dhe mes nesh është ai Beato Traledone. Beati! Po, fix Beati Traledone, se shumë mra dhe në lojën e elitarit, me zgocëve, se Luisi Oqi dhe... Me ka isha afër të elitarit? Edhe kufi dhe kisha Luisin, Kjarën, nga njëra. Luisi Oqi, elitarin dhe kisha Kjarën. Pa. Nga nga tjetër kisha... Ama jarove ka i shpejt. Oltën e kisha të fundit, kisha Jonën. Jonën. Jo, më falë, Jona, Kjara, unë, kush ishte tjetër? Më kujtoj. Olta e hoqi. Gjithë si, me de... gocat. Deja. Deja. Me qupat, Deja. Me qupat. Sa të bën një ashtë të pisë Big Brother, sa dit? Po, tani 4 dit nuk e si. 4 dit, pa më gjithë në pak? Si është? Tani ditën e para, kështë që probleme gjumin, se... Aty nuk kishim morë dhe nuk e kuptoja kur flinim dhe kur qoheshim. Edhe kjo ishte më... U qova në gjesë, ditën e parë di që u qova në gjesë edhe dje që do shkoja të bëja kafe në gjesë, pija kafen, te u bori. E qaj atë kafen, më. E po... Zilim bëja, se unë kam të njëjtën rutinë në gjesi. Gjëja parë që bëjtë sa qohe, mas nuk lajdo më bëtë asy, po direkt shtyp ekspresin, sa të ngrojt uje gjitha. Edhe kishim një ritual të përbashkët, edhe bëja të mirë atë kafe. Po, me sa pa, më. Me sa than tjerë, mirë bëja, unë se, un se daloj, se unë pi makjatë të gjatë. Da bëf nusja djalit. Hajde, Elona Duro. Mirë se vjen Top Albania Radio. Ne po i shpjegonim Beatit pak minuta më parë se të vim në studio që këtu do bëj shumë qef, do kënaqemi se po thoshte si do të rrim një orë në një intervistë për çfarë do flasim. Sa veta e thon këtë po, dhe pastaj pas si mbaron ku një orë. Po si si fluturoj koha kështu. Tani kjo do të thotë që onë të dyja jemi shumë të mira dhe ju llastojmë ose ju bëjmë pyetje të duhura që nuk bëjmë si këto që kanë shpik rrotën dhe po ju nxjerrin thesaret edhe minerale. Okej, okay, le ta fillojmë nga fillimi me Beatin. Si hyre ti në Big Brother? Si të erdhi propozimi? Si sa kohë të desh të mendoja apo ishte gjitha? E gjitha e rrufeshme. Atëherë mua më dha ftesa që në fillim futesha, po nuk u futa dot sepse kisha një punë në Itali që punoja dhe nuk shkëputesha dot, kisha një kontratë. Mm-hmm. Edhe nuk u futa dot që në fillim. Pastaj më rëndën dy herë tjera ftesa kur u futur më duket Valbona me grupin që u futën dhe kur u fut Bledi. Okej. Okay. Po prapë isha në punë dhe nuk futesha dot dhe kisha hequr e kisha ndarë stakuar që nuk futem dot. Po, e kisha stakuar dhe kisha thënë që unë deri me datë 10 shkurt nuk futem dot. Më kishin thënë që është shumë vonë 10 shkurt se nuk do kesh kohë të ambientohesh me shtëpinë. Dhe në fakt ashtu ndodhi. Po, pak a shumë. Po, kur erdhi data 10 shkurt, më shkurtën prap. Edhe nuk e dija që do shkuanin prap. Se kisha flitë me nënën dhe nuk kisha përgatitur fare për atë gjë. Kur shkruajtëm sa punë një herë. Si fillim? Jo, kisha punën, po pastaj bëra fola me të punës edhe i thash që të paktën deri nga mesi marsit të isha i lirë edhe u futa dhe unë vendosa për 2 ditë u futa. Do të thonë nuk kisha kohë as shikoja se çka kishte ndodhur në përgjithësi, se unë nuk e shikoja jashtë, isha i zënë. Edhe futa kështu bam bam. Edhe tani ishte nga këta që kemi. Një sekond, domethënë ishte nga këta që e shihnin nga rrjetet sociale. Ko çam dilter pas erë. Bëje scroll në Instagram ose Prime. Jo, kur thot Beati kisha punë që ta kuptoj, përveç profesionit tënd si fotograf. Kjo është puna që të mbajti kaq shumë të angazhuar sa nuk mund të shkëputesh? Unë punoj si fotograf, punoj dhe në stadium. Okay. Në Itali. Edhe shkoj çdo 2 javë, ndoshta ikim në Itali dhe punoj atje, edhe punoj atje për një këngëtare kompozitore Federica Abate që bën këngët e Sanremos, edhe un punoj me atë. E njohim Federikën, e kemi dëgjuar. Kemi ndonjë këngë të Federikës? Ajo ka bërë një këngë të re që e bëri me po e ka bërë atë me Emi Skila dhe Fred De Palma tani. Edhe po bën albumin e ri dhe kjo ishte kënga parë që nxori. Edhe janë edhe 10 këngë tjera. Atë un po punoj me atë për të bërë albumet, artwork-un e albumit të Spotify, të gjithë ato që i duhen. Edhe nuk shkëputesh ato nga kjo se do dali albumi në mes të marsit. Po ti pas ke pasur gjithë këto gjëra. Prandaj po i thash shapunë ke pas që ta dinim. Që nuk i them ore si e kishte mbi emrin Federica? Federica Abate, A B B A T. Abate me 2 B. B B si Big Brother. Po. Po mirë, se ja e nxorëm këtu në radio gjithë këtë angazhimin tënd në punët tua. Po pse aty brenda nuk fole kaq shumë për gjërat e tua? Jo, unë e kam shpjeguar, e kam folur për të punë, kam folur me Hermionën duket edhe me po varet edhe sa e pyesni, no?
Po, nuk pyesni fare, nuk intereson të fare. Mas më pyet fare se më press play. Domethën kush ka pyetur, e kam thënë, po të tjerët nuk ishin shumë të interesuar. Jo, të paktën që edhe ne publiku që e ndjekim aq qef dëshirë dhe për orë, të dini më shumë rreth te, na u duk sikur nuk të njohëm mjaftueshëm, ishte një kohë shumë e shpejtë për një orë vatit. Muam u desh një javë që ta ambientohesha me persona që ishin në shtëpi. Ti shikoja, ti studioja si flisnin, si veproonin në situata të caktuara. Dhe të përshtatesh me ta. Jo të përshtatesh, se nuk e kisha problem përshtatjen, se unë kur u futa, katër banorët ishin brenda Hamburg, Bërthama. Ishte brenda Hamburg. Bërthama. Edhe Luizi u bë xhelos se unë njoha shumë shpejt. Diçka kush ishte banori që erdhi? I bëra kafen Kjarës. I bëre Kjarës kafen, po. Edhe Luisi tha që kafe fundi që do bëj. Po pastaj ndryshoi. Dhe e ka majt fjalën gjithmonë. Dhe e ka majt fjalën. Çdo gjë që ka thënë e ka majt. Mos ndoshta e ka majt Kjara, po. Dhe kështu pastaj kur ka dalë Luisi, domethënë unë u njofta me personazhin e ri direkt. Me grupin që nuk ishte në burg. Okay. Edhe ishte shumë okay. Kur dolën pastaj katërt famshit nga burgu, unë isha jashtë në pishinë. Edhe erdhi vetëm Luizi më takonte. Edhe këtë e kam thënë edhe brenda, e pasere, që vetëm Luizi erdhi më takonte dhe maestro Olta dhe Krisi nuk erdhën fare të takonin. Jo, edhe thjesht vazhduan të bënin punën e shtëpisë që kishim të bërë. A përshëndeten asgjë? Jo, nuk erdhën fare. Unë isha jashtë. U çova. Pra kjo është përgjigjja e pyetjes time, pse u lidhet ti kaq shumë me Luizin? Po, se ai erdhi. Më priti. Pastaj unë u çova edhe thash bari, po iki mund t'i takoj se këta s'pas kanë ndërmend me ardh, edhe i takova. Dhe kjo ishte një impakt i parë që unë pata me. Pa, është kjo një përgjigje e sinqert vetëm e pyetjes pse u pozicionove shumë me Luizin? Nuk merri nga jashtë gjithë popularitetin e tij, thjesht se dha dorën i parë. Jo, kur u futa unë, kishte një gjë që kur u futa unë kisha ca ide për shumë pak a shumë të personazheve si ishin. Domethën Luizin e kisha dëgjuar shumë Oltën me këta. Po kur u futa brenda ndryshova. Luizi mendova se ishte shumë arrogant, do ishte shumë i ftohtë. Po doli e kundërta. Po ishte ta çështja që unë isha me krevat afër me Tanin dhe Luizin, edhe kjo na bënte që të flisnim më shumë. Gjatë gjithë kohës. Po, plus që mua më pëlqenin lojërat, më pëlqen të studioja njerëzit edhe humori ndoshta. Po, qeshja shumë me Tanin, rastisi që ishin dhe me Jonën aty dhe Jona e re, edhe patëm këtë një grup katër që ne u formuam aty që vetëm qeshnim natën edhe ne do ta mbajmë pak bisedën dhe frymën me Beatin, se do të shkojmë tani tek një këngë, Can't Wait, që është nga Tiësto Solardo, Popi Best Comp, domethënë Tiësto me shokët. Jemi në Pardon My French dhe vazhdojmë të jemi me Beatin në studio për të ndarë së bashku, jo vetëm ato që ju patë në ekran, por edhe gjëra shumë interesante që unë për shembull sot bëj marr vesh për herë të parë. Pra ti ti ke shumë angazhime, e tham, ka lënë shumë gjëra për të qenë Big Brother. Ishte një shok i mirë aty brenda, nuk është se Beati, por edhe i zgjuar. Do thoni ju pse? Nuk e di, të paktën ata që kanë parë 24 orë në 24, mund të kenë kuptuar që Beati për shumë pak ditë i ndihmoi ata të kishin djeninë e kohës. Gabim, kjo nuk është dhe kjo ndodhi. Kjo është nuk është e lejuar. Zarf i zi për ty. Dhe kjo ndodhi kur? Atëherë kjo ka qenë një mëngjes që unë e dija që mikrovala zakonisht kanë orë. E shikon ti? Por kur vajta te mikrovala, që ditën e parë që kanë vajt, nuk e kishte opsionin orë dhe thashë kanë hequr. Kur kaluan ca ditë, që s'kisha ça të bëja, një ngjesh. E eksplorove ti. E hapa dhe pash edhe gjeta opsionin orë dhe e çova në opsion orë. Okay. Tani kisha një problem që nuk e dija sa ishte ora. Edhe pastaj prita 2 ditë tjera që të vinte Prime-i edhe në orën 9. E vura në orën 9. Kur filloi Prime-i, e vura në orën 9. E kisha me gabim çere kore 20 minuta, se nuk e dija fiks, po e kisha paktën një orar. Ite. Për ditën e parë. Ja thash pastaj Luisit dhe Nicës, më duket. Po nuk, problemi ishte se nuk ja thosha dot me Z. Për jashtë. Je i eliminuar. Nuk ja thosha dot me Z dhe ja bëja kështu me shenja që shiko këtu, derisa kuptuan dhe ato, po me sa duket e ka dëgjuar edhe dikush tjetër dhe ti mendon se edhe më ndryshuan ndaj 3 ditësh. 100 kusur kamera aty, nuk do vije i re ky detaj. Megjithatë, domethënë zgjuarësia të zjati 2 ditë. 3 ditë. O Beat, e shijove u kënaqe si ishte kjo eksperiencë për ty? Po, për mua ishte shumë qef. Jam kënaqur shumë, kam qeshur shumë aty brenda. Këtë presionin që thon gjithë që kemi shumë presion, nuk e kam ndier dhaj shumë. Ndoshta edhe pse nuk jam bërë pjesë e debateve.
Ose se nuk e bër pjesë e debateve. Po sepse ato debate që bënin ishin për gjëra që kishin kaluar edhe gjëra që para se futesh. Ua, po njeriu bën të reja sa të doj, bëri Eva sot. Nuk di, kot. Pse do ti se nuk donte të përjashtoj? Pse do ti kontemporane, po do ti kujdum pas së doble një diskutimi të tillë. Domethënë, pse nuk u bëre një herë kështu? Nismëtari një, se s'është thën ti është patjetër debat edhe nuk është se duart të kitet. Jo, unë jam futur dhe kam dhënë mendimin tim për gjërat që fliteshin aty, po nuk mund të isha z që ngrin shumë zërin edhe të bërtas edhe se nuk është në karakterin tim. Edhe un kam bër edhe kam folur me debate më të qeta me banor të tjerë. Ose ndoshta që në fillim ti hyre me këtë idenë do ta shijoj edhe ishe ndoshta pak i përgatitur. Po, un hyra me idenë që do jemi qetë edhe nuk do sillem si ato që kisha parë në rrjetet sociale. Se un thash që ne jemi të dyja të mira, po nuk është se jemi dhe aq, që të jem sinqert. Më tregon një çik cila nga vajzat pëlqen më shumë. Nuk kisha një pëlqim ndaj vajzave më shumë se ti, po un kisha afrimitet me Nitën, sepse Nitën e njihja që nga jashtë, kemi bërë një set fotosh më përpara. Edhe u bë më shumë shok, domethënë kohët e fundit më shumë rrinin bash. Po, dhe personazh ta... interesant Nita. Ndoshta në fillim pak e nënvlerësuar në kuptimin që vajza e urt, që edhe ajo nuk krijon atmosferë, themi, po Nita ndërkohë është një njerëz që i kthen përgjigje dhe është shumë saktë në gjërat që thot. Po, ato e bura edhe unë dhe futesh edhe, ajo futesh në debate, ishte një shembull që duhet ta ndiqja edhe unë që të futesh në debate edhe të fliste. Po, na i thosha pse po futet tani, pse çaj duhet që të futet pse ky bëhet debat, po ndoshta e bën të bëjë lojë edhe po. Edhe a do doje ti të na tregoje në Big Brother linjën tënde të jetës? Çka kam kaluar unë? Po, pa problem. Po ja mund ta ndërgosh këtu për shembull. Ku ke lindur, kur ke lindur? Atë un kam lindur në Tiranë. Cilat janë datat e tua më të rëndësishme? Datat? Po, ose vite. Ja se nuk i mbaj mend gjitha, po ja ta shpjegoj. Datën e lindjes e mban mend. Si datën e lindjes e mban. Po, 22 korrik. Me un gaforre, dita fundit e gaforres. Shumë gaforre kishte ky Big Brother. Po, a quhet kjo që jam 22-shi dita fundit e gaforres? Quhet. Tani ti mund të duash ndonjëherë të quhesh dhe Luan, po varet nga femra që ke përballë. Jo, je shumë gaforre, sepse dita fundit me sa di un është 23. Është 22. Jo, 22-shi është. Ajo është gushti që ndahet, po. 23 është Luan. Po, është Luani me virgjëreshën. Shuk, kam jetuar këtu deri në moshën 6 vjeç. Pastaj kemi ikur në Itali familjarisht. Në Itali ku? Po, në Brescia, afër Milanos. Po, afër Bergamos. Edhe është ajo atleti aty. Kam bër fillorën aty, domethënë nga klasa parë deri në klasën 9. Edhe pastaj jemi kthyer këtu. Nga gjyshrit e mi donin të jetonin këtu, ne u detyruam ktheheshim bashkë me ta se nuk jetonin dot vetëm këtu. Edhe vazhdova liceun artistik këtu. Pastaj akademi për skulptur. Për skulptur. Po, pse mami im është piktore. Skulptor. Po, mami im është piktore, babi është skulptor, vllai skulptor, vllai tjetër skulptor. Një familje artistësh nga i madhi tek i vogli. Po, dhe jemi tre gaforre në shtëpi. Dhe jeni tre gaforre në shtëpi. Vllai e ushtron profesionin apo vllai ka qenë diçka tjetër? Vllai po është dhe profesor te liceu për skulptur, kurse vllai tjetër është më i vogël, 20 vjeç. Tre vëllezër jeni. Po, tre vëllezër. Asnjë motër. Jo. Mami përball katër burrave. Po, nuk e di. Bravo mami. Se kuptojmë akoma si e ka dalë dhe shumë e fortë. Po. Tani nëse do të vije kjo pjesa e jetës tënde, cilat do të ishin momentet e tua më sentimentale apo vitet që mund të kenë shënuar diçka dhe nëse pas rrëfimit tënd do të vinte dikush për të bërë një surprizë, sepse ti nuk e patë këtë mundësi dhe ne po e improvisojmë pak këtu në radio. Vite të rëndësishme. Unë vite të rëndësishme kam pasur kur ika. Por çfarë do të qanim ne për shembull? Po të rinim. Në lidhje me mua? Ja pra, ja po bëjmë gjëra të bukura. Pula Shqipërinë. Jo, nuk besoj se ka kështu, se jeta ime nuk ka pasur gjëra shumë dramatike. Po. Ke patur një fëmijëri të bukur? Kur kam ardhur këtu, mërzita sepse ndërtova gjithë fëmijërin edhe shkollën, shoqërinë. Dhe me gjuhën isha andej, se shkollën e bëra atje. Kur erdha këtu isha pak nuk e dija shumë mirë shqipen, edhe po ambientova shpejt. Isha edhe në klasë kur isha pak shumë me flokët e gjata, me veshje siç rria andej dhe nuk isha kështu bjond. Italian më? Jo, nuk isha bjond. Bjond kam vitet e fundit që e kam pasur. Po, fëmijëria jote ka qenë e bukur? Po, shumë e bukur, shumë e qetë. Tu në Tiranë, po? Po, luanim të lagja në futboll. Dhe po pak se ai. Çfarë viti ke lindur Baca Rova? 1991.
Po ka kuptoj të lindurit pas 90-s fare. Po fare, deri ke 87-a edhe shkoj. 31 vjeç. U bësh 100? Se u trasha unë kështu nga zërimi, se ndoshta doja të të pyesja për këtë. Ajo që të ka thyer zemrën, si quhej? Mos. Një apo disa? Nuk e di. Kur jemi një orën e bashkë? Kishe qënë i dashuruar, pam. Po, ka, ka, ka pas disa, vite, ka pas disa, po, po, është një lidhje që unë kam pas këshu, që u bo publike, më përpara. Edhe, ndoshta këtë njef, që njofin pa. Gjithë. Po, duhet ta them? Pa tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Ajo gota Ema, ka pas Ema. Ema kush? Edhe kaq. Tani zemra të është ngjitur, apo... Jo, jo, e mrugluar, nuk e kam. Ah, okay, okay. Nuk e vras më mendin. Po pse u ndat? Se ishim të mirë atë. Tani ka pas thjesht ufto, ufto lidhje. Nga ana saj. Pas shumë kohësh? Nga ana saj, po, kemi qenë 3 vjet bashkë. 3 vjet bashkë. Edhe, edhe u bë si lidhje publike se ajo ishte modele, unë fotografe dhe ndoshta pëlqejeshim nga kjo gjë në publik. Edhe kështu. Edhe kështu mbaroj. E më mirë, mbarojnë për të filluar gjërat e reja. Tani me që jemi tek fotografët. Jo, me dhe... që ishim te linja jetës, se na e çove çan ndodhi para 3 vitesh. Po pra po, atë po i them që ditën e djeshme po më tregonte Elona që ti ke qenë në një kurs. Po. Tek tek ndryshe dhe thej që në mënyrë kategorike unë nuk do të kisha një marrëdhënie me dikë që fotografa. Pra e telefonojnë nga ndryshe, nga programi Top Albana Radio dhe pyesin, "Dua të bëj një set fotografik me ty," thot Angela, "A ti thot, po mirë, mirë prit." Nuk folim për pazare konkrete. Domethën përgjigja jote ka lidhje me këtë që sapo them? Jo, unë i thash, okay, do të bësh set fotografik, në rregull, thash, më çot ca foto shembull që unë të krijoj një ide se si duhet jenë fotot. Edhe ajo më tha, unë kam vetëm fotot të bëra në shtëpi, që i kam bërë vetëm me telefon. I thash, unë, okay, në rregull këto, po mund të çosh ca foto nga interneti që unë të kuptoj si duhet jetë drita, të hijes, si të vendos. E tha, mirë ti çoj, dhe pastaj më tha, po kam dhe një jo problem, nuk e më mend se si ma tha, kam një kam një qef, tha, kështu, kur mbaroj fotografitë, dua që të kryej marrëdhënie me fotografin. Jo! Unë absolutisht jo. U trëmba ati. Jo, nuk u trëmba, po ishte një gjë që e dija që një ditë mund të ndodhte. Okej. Sepse unë kam qenë shumë kategorik dhe jam akoma, nuk ngatrohet puna me... Je shumë serioz në punë. Po, pa tjetër. Edhe... Po, pse, qarë... Pse nuk është serioz dhe të mbarosh punë dhe të bësh qef? Nuk është profesionale, Elona. Ua, po fotot janë 6-8, 8 e gjysë. Po, ka dhe një gjë, unë nuk kam bërë për shembull asnjëherë. Se bëjsha kapa. One night stand, edhe kështu nuk as këtë. Asa djalë. Ah, nesër kam temun këtë, one night stand. Edhe çdo lidhje që kam pas duhet të ketë kaluar një fazë njohje edhe kështu, edhe. Është djalë i mirë, është djalë i mirë. Sepse Kloe na pulson te veshi Federica Abaten, Ahmet Çipensi Mai. Ai Beati është në Instagram për që doni të ndihni se ne sa u bëm shokë edhe shokë në Instagram. E, po më janë shtuar ndjekësit, a? Po, më janë shtuar, isha 12,000. Ke menduar ti është dhe kështu influencer se je goxha simpatik? Po, unë kam ca foto në Instagram, po ti shofë qik më post, që doja të bëhesh influencer, po isha me mask, me një mask, me një mask qeni. Edhe pas, kam pas një periudhë që nuk postoja fotot mia fare, vetëm postoja me mask, edhe doja edhe kur shkoja. Ishte kështu si misterioz. Po, edhe kur doja të shkoja nëpër evente, shkoja me mask. Edhe po, dhash. Po unë dhash si propozim që të futesh në Big Brother me mask. Okej. Okay. Po s'ta pranoj njëri. Po nuk do haja dot. Po jo, bëj edhe një djalë simpatik për tu parë, pse do ti të fshihesh pas një maske? Po, se di. Se ti më pëlqen më shumë. Është artist. Po mirë, pra, artistin aty te studio. Si kalove nga skulptor në fotograf? Se ne dim, mos kujto se je piktor. Jo. Si është ajo, mos kujto se je, si është si ka qenë një kështu. Je thjesht spektator. Je till tani nga skulptor në fotograf. Un kam qenë në Akademi të Arteve dhe kam pas një shok që nëse mbani mend ditën më parë ka qenë një në për lokale, vinin ca çuna bënin foto në për pub, till late quhet. Po. Edhe ky djali e kishte hapur këtë gjë dhe kishte nevojë për një fotograf. Edhe erdhi dhe unë tha, ti merr vesh nga kompozimi, merr vesh nga ngjyrat, vetëm shtyp butonin edhe se më duhet një fotograf. Okej, okay, thash, për ndihmuar. Po mirë, do të thotë që dhe ne mund të bëhemi kështu. Jo, unë bëra fotograf, unë pastaj bëra fotograf nga Inati, sepse shifja fotot si bëheshin jashtë, edhe thosha, po mirë, njërin aparat kam dhe unë, pse? Se s'po i bëj dot si këta. Po. Edhe nga Inati pastaj mësova. Sa vite ke që merresh me këtë punë? Që besoj një 10 vjet bën tashim. Cili është personazhi më, domethënë, na rendi disa emra që ti ke punuar edhe që janë sjell mirë dhe ti ke realizuar foto të bukura. Po, edhe ata që mund të kenë
të mos janë sjell dash. Kam pasur shumë VIP-a në përgjithësi, po ja ta shoh te Instagrami im se u bë shumë edhe që kam bërë gjatë kohës me modelet. Po, shumicën e modeleve kam bërë foto, okay. Po. Gjithë këto goca që kanë qenë në Miss Univers, kanë bërë ka, po, edhe të Miss Shqipërisë, un kam bërë 3 Miss Shqipëria dhe ja 5 Miss Univers, 6 Miss Univers, kështu që nga 30 goca për secilin event, e kuptoj. Bën 200 goca kështu. Okej. Okay. Këto 200 goca vetëm fotografi. Pa tjetër. E tha okay. Pra, është serios. Okay. Nuk e ngatron punën me jetën private. Dakor. Për shembull kam bërë Arbana. Me profesionin thash. Arbana si bëra foto okay. Në fundit për një festival që ishte Albana Osmanit. Okay. Kam bërë të ndryshme. Ja, hajti kujtoj tash Besës. Kokdhima. Besa Kokdhima, po. Nice. Po ne të dyjave kur do na i bësh? Kur të doni juve. Sa është pazari? Pa pagesë. Ai bën ca foto për emision, nuk është keq. Po lart të korridorit radios. Djola do na sjellë ushqim fal. Po bëhet. Bëhet ti do na bëj foto falas. Kë pres me Efi do na lyej, do na grimoj falas. Luizi do na ndoj në ikon. Po po po. Olta, tullu dhe njëri tjetër i llaçin edhe. Do na fal. E, cili për ishte për ty njeriu që ne e shohim ndryshe jashtë, po ndryshe është brenda. Ti the pak më parë që Luizin e mendoja po, pak Luisin më arrogant ose të ftohtë, po do të doli realisht shumë. Si do t'i përkufizoje disa prej banorëve? Domethënë, çfarë mund na thoje për njërin apo për tjetrin, në sytë tuaj edhe në marrëdhënie me ty? Edhe ndoshta kë do kesh mik kur të dalin jashtë prej tyre? Atëherë, Jonën po, se me Jonën u futëm bashkë dhe u afrohëm. Ermionën po. U futëm bashkë dhe mësuam ku ishin gjërat nëpër shtëpi bashkë. Cinema, cinema. Po, edhe ajo para se dilja un, më tha, ti nuk e përdal, tha, o shkojmë bashkë deri në fund, o dalim bashkë. Edhe rastisi. Dolëm bashkë, dolëm bashkë. Pastaj marrëdhënien e tjera kam pas me Tanin, që qeshja gjithë kohës, se Tani nuk ishte, nuk fliste shumë, po me mua fliste dhe po, e bumre, po. Po, patëm një marrëdhënie shumë të mirë dhe qeshim shumë. Okej. Me Luisin, po, dojem shok, me Oltën nuk besoj se dojem shok. Sepse ka qenë shumë e ftohtë, është thjesht shumë ftohtë gjatë gjithë kohës, edhe kur i kam thënë që nuk më ke folur, pse jo ti. Se nuk të ka pëlqyer, nuk i ke pëlqyer, si është puna? Nuk e mora vesh kurrë, edhe kur ja shpjegova që ju s'keni ardhur takoni, nuk keni sjell, po sjell shumë me mua. Okay. Jo po ti ke fajin, thoshte që ti nuk e ardhur të flasësh me mua. Okej, okay, nga këto, më thash. Me maestrun një tjetër gjë, maestro Armando. Mund të ishte edhe pak strategji, nga që ti u afrove më shumë me Luizin. Po nuk ka rëndsi, kur ikin këto vlerat njerëzore, nuk më mua nuk intereson pastaj as strategjia, as loj. Si sillesh me mua do sillesh. Okej. Okay. Qa do të mungoj më së shumë ti në Big Brother? Nuk ndenje shumë, do dojë të rije me gjatë? Po, po, po shumë galat. Po, mirë. Po, po. Kështu e parë nga, dhe me të ne përjetuar nga ty, pa presione, pa angse, pa... Mua më pëlqente sepse kishte lojra dhe duhet mendoj gjithë kohë si të dilje mirë, si të bëje, dhe me thënë, ju manipuloje, po për shumë me Luizin e bënim plane gjithë kohë, nuk lejohet. Domethënë nuk lejohet të flas për numrin tim, po plane, domethënë mund të bësh. Edhe kishim bërë plane për shembull kur Armando sillej keq edhe e pam që kishte këto sillje jo të mira, nxehjet, edhe bënim plane se si do e nxjerrim. Edhe natën e parë, jo natën e parë ose e dytë, ai plani që ka qenë natën, nuk e di, a është parë që donim të bënim një zarf, të krijonim një zarf të zi. Okej. Okay. Edhe t'ja linim aty me emrin e vet, që sa juam morën një letër. Po, është papa, mbaj. Edhe këto gjëra janë shumë fan, edhe që mundohesh brenda shtëpisë të krijosh ta gjëra që nuk i ke mundësitë, po i sa jon. Duhet të jesh kreativ për t'ia kaluar sa më mirë dhe jo agresiv. Një nga eksperiencat më të bukura që ke patur deri tani? Po, në gjitha këto vite po, sepse u bë 10 vjet që un bëj vetëm foto, nuk kam bër asnjë gjë tjetër kaq fun. Për çfarë do të shërbejë ti Big Brother? Ti je ndan jetën mes Shqipërisë dhe Italisë, ke dhe planet e tua artistike atje. A është një gjë shumë e mirë në CV-n tënd të thuash un isha pjesë e Big Brother Albania dhe rrugtimi im ishte kështu ashtu? Po, kjo po, po un ka ndihmuar edhe të kuptoj më shumë njerëzit. A të kanë ndihmuar po, edhe në plan personal. Kur jetu brenda arrin në studion, edhe e shef si sillen. Kur je në ditë normale mund t'i shofësh për 1 orë si sillen edhe kaq. Kurse aty kur ke 24 orë, po mirë ja kështu. Në plan personal, për çfarë të kanë ndihmuar më shumë? Për të njohur njerëzit. Për të njohur njerëzit, për të njohur unë me publikun më shumë. Edhe për të kuptuar që
jam njëri që ditë flas, ditë artikulojmë, po nuk e tregova aty, po e kam treguar më vonë, basi dola në për emisionet e në për këto, edhe që jam njëri i mirë. Po je, kjo është fakt. Edhe që nuk jam aq Don Juan sa mendojnë gjithë. Shi, princa tha, jo aq Don Juan, po sa je? Nuk jam dhe aq, jam normal. Nga ishit e vjeta sa je? Jam normal. Nuk jam shumë, se mendojnë se jam shumë ekstrem. Që bo namin ti, nga që bon foto. Po pra, njësur dhe nga profesioni ke punuar me vajzat. Nuk është aq. Me gocat që janë aty për shumë, kur të dalin, cilës do mund t'i bëje një set, do është ta shumë sensual. Pra njërës që ka të pare të fityrës, njërës që ka... Vetëm një emër, sa më shpejt. Nuk e di, po, e di që kam lënë se fola sot me Ermiona që ti bëj foto, sa më shpejt. Okay. Dhe Ermiona është një super modele për foto. Dhe është gocë që guxon, besa jo. Nuk e di. Ta shohim, a? Po ishala... Shkojmë prap në publicitet dhe ishala flasim pastaj. Remember that in memories. Top Albania Radio. Max Optica, rrjeti më i madh i dyqaneve optike në vend, ju fton të zbuloni zgjidhjet ideale për shikimin tuaj. Mbroni syt tuaj me cilësinë maksimale të xhamave Hoya dhe Essilor. Vizita shumë të tjera. Max Optica, shumë modele, shumë zgjedhje. Me Batin jemi akoma, jemi drejt fundit të intervistës, se kishe me reakcë si do të shkonte një orë shi me ne. Po pra. Një orë shi me ne ikën kështu fluturon. Edhe në radhë. Ka gjëra që si ke thënë do t'i thuash? Për? Për në përgjithësi, për eksperiencën tënde Big Brother. Jo, vetëm jo. Cilat sheti kam... finaliste dhe kush mendon se potencial? Unë kam thënë në emision, unë mendoj Luisin dhe Jonon, po Jona iku tash. Okej. Okay. Kështu që duhet mendoj një emër tjetër. Kështu që duhet të ndryshosh ato që ke thënë. Dyshet fort. Një dyshe, dyshe vetëm 2 apo 5 janë finaliste. Nuk e dim sa janë, mund të jenë 4-5, nuk e di. Po tash Luisi do jetë në finale sigurt. Nuk e di a do arrit dot Kiara tjetë. Të shtunë në sua. Nuk e di tani këtë, po tani Olta do jetë në finale, me sa pam që është shumë, edhe ajo është lojtare fort, po do jetë në finale. Tani kush janë lojtarët e tjerë? Maestro, e se i ka unë për pak memoria. Kristi, tani, po Kristi. Maestro po usol, si që usol javën e kaluar, nuk shkon finale, po... Bigun, bigun, se jetën e pa. Po Kristi, si të duket Kristi? Tani me këtë lidhjen Kristi më thashë është bërë shumë i qetë. Edhe kur u futa unë atje Kristi ishte futeshëm në muhabete, hynte, ndërhynte. Çikur ka pas lidhje me çikur lidh me Kesin, është shumë i qetë edhe si më i tërhequr. Më i tërhequr në bisedat e gjon shumë Kesin, gjë që më çuditi sepse kur në fillim para se të ashtu që po njifeshin, bënte kështu si njish, si interesante kështu. Kurse nga fundi, sikur u zbut valli, çfarë thoshte Kesi, bënte Kristi, kështu që mos po prekni. Kështu që nuk e di tamam për Kristin, po edhe mund të jetë Kristi në finale. Ndoshta mund të jetë kjo bërthama që është folur të shkojë deri në finale. Okej, okay, ti do votosh për të preferuarin tënd? Po patjetër. Që është Luizi. Po nga jo katërsha sigurisht. Okay. Si komenton daljet sot? Dy dalje në një ditë nuk ishte ndodhur asnjëherë në historinë e Big Brother shqiptar, ndoshta jashtë ka ndodhur, po edhe jashtë nuk ditë kemi informacion. Jona ka qenë impulsive në përgjithësi për gjërat që thoshte. Nuk e tepronte ndonjëherë. Ka pasur raste që e ngritte çikun shumë zërin, po është e vërtet, po kur doli ai zarfi dje që u tha lajmërimi, un fik kisha Ronaldo ngjitur aty në Prime dhe i thash Ronaldos shifet anisë do i sulen gjithë Jonës, sepse din që ajo nxehur, ajo nxehet edhe ashtu ndodhi. Mm-hmm. E acaruan, doli nga vetja se gati ishte. Në fakt nuk është se i than në një çut madhe. Po nuk donte shumë, nuk donte shumë ajo se çete çete prime, çete prime ishte ziu. E çete prime ishte nxehur me Olta. Unë po dëgjoj një moment sot që Luizi po i thoshte, më Jona ti nuk e ke kuptuar akoma që kjo është një lojë nervash, pra duhet të qetësohesh, sepse ndoshta nuk është fare që e kanë personale me ty, në këtë sens. Është shumë e vërtetë. Një gjë që kanë bënë ajo. Duhet të dish të kontrollosh nerva, dhe ajo
filloi më keq, domethënë, në sensin që unë Jonën në fakt e pëlqeja, se kishte ca momente shumë të lezetshme. Domethënë, jo tek pjesa e shpërthimeve kur kalonte në ofendime, po tek kjo pjesa kur tregonte dhe gjëra të pakëndshme që mund të na ndodhin çdo ditë në jetë, tregonte në mënyrën e saj dhe ishin shumë funny. Edhe mënyrën ndonjëherë se si u drejtoi, po ik moj se s'kam nerva. Domethënë, ti ke hyrë në një format si Big Brother dhe nuk ke nerva. Unë mendoj që shumë e zjati. Në vërtetë. Mua m'pëlqente. Në fakt, sa ditë. Sa është. Po ka një gjë që unë e kam folë me Luisin, aty e kam thënë, e dim pse ti e bën shumë mirë lojën, sepse ti e ti luan pa emocione. Dhe kush luan pa emocione? E zjat. Edhe ose luan shumë mirë. Edhe aty pa emocione, me sa duket Olta po luan, Luisi luan, Bledi e luan ta pa emocione. Mm-hmm. Po të kapën emocionet, nxefesh. Agravon situatën, futesh në për debate dhe kot. Cilat janë tani punët e tua? Do t'i kthesh fotografisë Shqipërisë tani? Kënë një plan të ri që ne nuk e dimë? Po, është kjo punë albumi që thash që do vazhdoj të merrem. Po, pastaj ka ca ka ndeshje që do jemi në Itali, që janë nga mesi i marsit. Do vazhdoj me foto. Me do vini ju për foto. Patjetër, do vim patjetër. Edhe banorët kush del do vin. Do vim sa më afër verës që vim kshu me fustane. Jo, un them tani se po dolën ata nga shtëpia nuk do na bjerë më rradha. Edhe kshu. Çfarë e fundit që cilët çfarë tan familjarët, mami, babi, krenar për djalin e tyre apo than po mirë më çun, pse s'u bërën çik më. Po, ata më kanë thënë gjithë pse nuk folë çik më shumë, po ishte e vështirë, gjithsesi në fillim edhe aq shpejt sa u futa unë. Po në fillim nuk ishin shumë dakord, se thanë po ç'të duhen ty këto gjëra, ne se kemi parë ndonjëherë si familje këtë format. Edhe po kur dole, kur dole, po i erdhi natë se dole ti, pse dole ti. Edhe mami kishte këtë që shqyrë që dole, tha se, pa, okej, okay, pëlqeu që isha aty, po tha shqyrë që dole, se ngella pa gjumë duke të pa natën. Në fakt, ashtu është për prindrit. Ndodhë kjo. Edhe rinë të tërkohës duke parën. Ku kam dalë unë, mami im kishte rënë 8 kg. Po ti ishesh në 8 kg ti, a mucho bi mucho. Sepse binte. Dhe e di shumë mirë këtë ndjesinë që derisa flie, thoshte çojesh edhe njëherë, sa thosha mos është zgjuar ta shoh. Po, dhe mos flet aty në gjithë fam. Çuditshme. Është për prindrit është nuk e di domethënë, është tortur. Ne jemi në pjesën e dytë me Amosin, e arritet ti Amosin? Qëndrove? Jo, do pra Amosi kishte dalë kur ju. Okay. Nuk e kam njohur Amosin. Pash vetëm ma, po këtu e një si po njoh se kam parë në TikTok. Mos e ke parë që kisha si personazh, si aktor, në ndonjë. Jo, nuk e kisha, nuk e kisha takuar. Si era, e dija që ishte aktor, se më kishte rastis një dy reklama, filma, edhe shok të përbashkët, po nuk e njoh si personazh. Ne të urojmë shumë suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit që ishe këtu me ne. Faleminderit shumë Bati dhe realizovsh gjitha ëndrat dhe dëshirat që ti ke. Shumë faleminderit edhe juve. Edhe me një nusë. Pra, do thoshte mami, foli mi vajs, foli. Ashtu, prap 91-shi e ti ke kos. Faleminderit edhe të urojmë shumë suksese në gjitha gjërat që ti bën. Jemi drejt fundit të pjesës së parë të programit Pardon My French.